Apetece-lhe o que lhe une o reite à moda. Na mesa que sai o reite, a jovem, a riten, che, mais executou em diálise. Cam, xux, no momento, na par, na dona, nas entrevistas, nunca digo os gazetar, cachen, no que queime bode escui, as mal, as material. Dhe flasë me bindje, le dalë të nxjerrin një person që ti kemi borxh. Askuj nuk e kemi asiloj borxhi. Djali im është vrasit demokrat. Ka 5 vjetë u mushën, kam shumë përgjigje që kam morë nga instancës shtetënore, me preashtim për ishë prokurori përgjithshëm, ashtë prokuroria përgjithshme, ishë ministri drejtësisë dhe që e ndru, nga kryeministri Edi Rama dhe një person tjetër nga ambasada amerikane ku i kam bërë disa kërkesa telegrame dhe kërkesa me shkrim ja kam përshtjellu çështjen nuk kam marr asnjë lloj përgjigje më ka shumë keq prej Denat Luz sepse ai jo vetëm që nuk u tregu amerikan por nuk u tregu asnjëri jo se për moshën që kishte djali im, kalon tre jetim, dhe aq ma shumë që pushtetit popullor, duke fillu nga ish ministri i drejtësisë Ylli Majani, e vazhdo, me kanë vjedh gjithë pasurinë dhe shpinë që unë e kam pas vlerë në vitin 1969. Nuk figuron asi gjojë si kur unë i kam shqit, ku e ndonë paret, ku kam firmos unë, dhe që zyre janë paraqit, por këto janë gjithë sistemi komunist. Për më skem unë forcë monetare që ta gjumoj qështjen. Për këte zyre janë bo, janë rrëth 7 milion euro. Kush pas ka drejt morë pasurin time që kam punu deri më sot, qësh nga jeta ime, nga fillimi, të bleshe një shpi në sistemin komunist, ka qenë shumë vështirë, unë e bleva, e shema, e riparova me durët e mija. Dhe e kam pas të banushme deri të shita që kanë fillu, po ma shkatarojnë, sepse s'jam unë pronari. Si ka mundësit në hiqet e drejta pronës? Shfarë në sot? Unë kërkoj me gjdo kusht, me gjdo kusht, me gjenët vrasësi. Kërkoj hetusi speciale. Kërkoj FBI-n të bashkëpunoj unë me te. Kërkoj me çdo kusht që FBI-a të jetë në dispozicionin tim për me reklamu vrasësin e djalit tim.